Edhe pse në 3 nëntor Korça do të zgjedh kryetarin e ri të bashkisë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdon të jetë me 4 anëtar. Me sa duket, akujt e politikës nuk janë shkrirë ende për të gjetur një konsensus mes tyre për riformatimin e KQS-s. Ky akt mbetet qëndrimi i pandryshuar i qeverisë së re për të arritur atë që cilësohet legjitimitet i këtij institucioni. Sipas majorancës, riformatimi i KQS-s kërkon shumicë të cilësuar prej 84 votash, nëse ndryshohet në kodin zgjedhor, dhe votat e 94 deputetëve nëse ndryhyhet në kushtetut. Majoranca është shprehur se kjo çështje është në agjendën e qeverisë së re dhe se qëllimi është që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të riformatohet plotësisht dhe të jetë jo politik. Në një kohë që kanë mbetur më pak se 15 ditë për zgjedhjet e kryetarit të bashkisë së Korçës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e këtij procesi. Cungimi i KQZ-s u krijua pas shkarkimit në kuvend të Ilirian Muhos, një propozimi lëvizje socialiste për integrim, vetëm pak ditë pasi LSI kishte dalë nga koalicioni qeverisës me Partinë Demokratike dhe ishte bashkuar me Partinë Socialiste, tashmë të dy këto forca politike në majorancë.